ditën e sotme, Kryeministri Rama në një dalje për mediat, bëri shembull arrestimin e peshkut të vogël Fatos Tushes, duke e lënë në mëshirë të fatit dhe duke u distancuar nga Varte City, që i kishte besuar lushnjën, duke e shkarkuar nga posti i kryebashkiakut dhe duke e përjashtuar nga Partia Socialiste. Megjithse të gjithë e dim që Tushe, i cili u bë kok turku nga qeveria për 25 milion lek, nuk është rasti vetëm i abuzimit me paratë bashkisë dhe korrupsionit me tenderat publik, e për më tepër për një bashki të vogël si Lushnja. Tani kthejmë syt nga Tirana. Çdo procedurë me negocim pa shpallje do të hetohet. Partia Socialiste nuk do të bëhet zyrë avokatie të pandehurve dhe të akuzuarve nga drejtësia, por do të shërbejë Shqipërisë dhe popullit shqiptar. Kush luan me taksat, kush fut duart në xhepat e shqiptarve, është thjesht i vetëm me avokatin e vet personal përballë drejtësisë. U shpreh Rama sot para mediave, me demek se ja ka borxh popullit, kur në fakt të gjithë kryebashkiakët e tij në Kryelalin zhvasin paratë shqiptarve aq sa dalin edhe në përgjimet e Ndrangetas. Në Sarben Krajës nuk janë dukur ndicje mjaftueshme përgjimet për kryebashkiakun e Tiranës me naftën italiane në lidhje me pazaret 20%-she të tenderave. Atëherë në këtë artikull ka prova të mjaftueshme për të nisur një hetim për abuzuesin e taksave të shqiptarve me bekimin e Ramës. Me qenë se ne si redaksi kemi si detyrë të hulumtojmë dhe interpretojmë tenderat publik në mënyrë që t'ua bëjmë shqiptarve më të thjeshtë të kuptojnë se kujt i futen në xhep paratë e tyre, pra le t'i hedhim një sy tenderave që ka dhënë Veliaj si kryetar bashkie të llojit me negocim pa njoftim. Rezulton se kjo vlerë kap shifrën e 3.3 miliard lekëve për 15 operatorë ekonomik që kanë fituar 20 tendera në total me një fond limit të caktuar. Kjo lloj procedure publike lë të nënkuptohet se bëhet me fjalë goje midis operatorit ekonomik dhe autoritetit prokurues. Në këtë procedurë nuk bëhet shpallje tenderit në mënyrë që të marrin pjesë edhe operatorë të tjerë, e të respektohet konkurrenca. Kjo lloj mënyre i siguron oligarkëve të Tiranës të marrin para pa burokraci të lodhshme. Në këtë listë me 20 tendera shohim se ka edhe nga ata operator ekonomik fitues të dy tenderave me para në dorë. Përmendim këtu Korsel SHPK të Maksim Fezulla me dy tendera me fond limit 497 milion dhe 330 6 milion për shërbime pastrimi të Tiranës. Në listë përfshihet gjithashtu edhe pastrime Silvio e Fiqeria Almucës, një prej oligarkëve më të mëdhenj të Tiranës në fushën e pastrimit, përfitues të shumë tenderave në kryeqytet nga Veliaj. Në këtë listë ai ka fituar dy tendera me vlerë 334 dhe 116 milion lek pa TVSH. Në listë përfshihet edhe Argen Daci me dy tendera për blerje produktesh ushqimore me 86 plus 36 milion të tjera. Ziko SHA i Trifon Muratajt, dy tendera për shërbime pastrimi dhe blerje artikuj ushqimore, 73 dhe 33 milion lek pa TVSH, Gentian Horieti, dy tendera me vler 7 milion dhe 22 milion për blerje veshje speciale pune. Lista e tenderave e përfituesve me vlera përkatëse. Eurolab International Group i drejtuar nga Dritan Bellaj ka fituar një tender të majmë me fond limit 624 milion lek pa TVSH, ndërsa bashkimi i kompanive të gjitësit, Fatbard Breçanit, Ilir Hoxhallarit e Fatos Malajt, i kanë dhënë një tender me vlerë gati 1 miliard lek me institucion prokurues UKT për ruajtje me roje dhe shoqërimi vlerave monetare për UKTSHA. Rogat Security, Begator Manës, fituesi një tenderit agjencisë së parqeve dhe rekreacionit me fond limit 89 milion lek. Kapten Dini, dyqan tatuazhesh, fitues në një tender me fond limit 42 milion për maska e dezinfektant në kopshte të cërdhe, lajmi cili është pasqyruar nga Joqë. Albanian Digital Printing Solutions and Services SHPK, një shoqëri anonime greke me administrator Elvis Sulan, i është dhënë tenderi u këtë me fond limit 47 milion lek. Marrë Services SHPK Termal Bushit i është dhënë 120 milion për blerje pajisje mbrojtëse për safin e bashkisë Tiranë në kuadër të masave mbrojtëse nda infeksionit të shkaktuar nga COVID-19. Akademia Shëndetit Publik Labirint i Afërdita Balës i është dhënë 25 milion për blerje preparate dezinfektimi DDD, Flyer Irael Fshanit dhe Kozeta Çanit,
24 milion për shërbim dezinfektim me të tretë. Ngushtohet laku i veliajt, 161 miliard oligarkëve të rrethit të tij. Raporti i Open Procurement tregon se diferenca në tenderat publike të bashkisë së drejtuar nga Rion Veliaj, midis fondit limit dhe ofertës ekonomike, është mbi minus 161 miliard lek, gjë që do të thotë shpërdorim të parave publike, minus i buxhetit të pushtetit lokal që fryhet me paratë popullit dhe shpërndarje të tyre në përxhepat e oligarkëve të Tiranës. Kjo diferencë, thënë më thjesht, është buxheti maksimal që vendoset për një tender dhe oferta ekonomike e kompanisë fituese. Në këtë rast, fondi limit është e kaluar duke çuar me abuzim e parat publike e dhënje të tyre në klientët caktuar. Shumë prej këtyre procedurave publike zbardhen dhe shpjegohen nga redaksia e Jo Qolbenja, po ju rikujtojmë disa emra të kontraktorve më të mëdhenj e më të shpesh të bashkisë Tiranë që kanë përfituar miliarda, ndërto Shkëlqim Fusha, Pëllumb Salilari, Paqësor Buzi, Fiqëri Almuca, Arbër Abazi, Faik Curri, Xavit Ismaili, Ram Geci, Shpëtim Cinga, e tjerë.